Ndërsa kanë mbritur shumica e liderve dhe përfaqësuesve të vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të rajonit që do të marrin pjesë në këtë summit të Tiranës në kuadër të procesit të Berlinit. Një ditë me diell, siç tha edhe zoti Rama, siç i tha edhe kancelari të Scholz, por edhe kryeministrit holandez, ndërkohë që një ditë më parë ose mbrëmja djeshme ka patur intensitet të lartë të rreshje shiu. Erdi dhe Charles Michel, presidenti i Këshillit Evropian në këto momente. Me sa duket është i fundi që kanë mbritur, shohim zotin Rama që e shoqëron, pra tashmë duket se kanë mbritur të gjithë udhëhesit pjesëmarrës në këtë summit të procesit të Berlinit. I fundi që kanë mbritur është Charles Michel, ndërkohë kujtoi që gjatë ditës së nesërme është thirrur një mbledhje urgjente e Këshillit Evropian, në përbërje të cilit janë kryeministrat dhe presidentët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për një qëndrim të përbashkët të Bashkimit Evropian për Izraelin tashmë. Duket se ky summit po mbahet në një moment as pak të qetë për Europën dhe botën. Lufta në Ukrainë nga njëra anë, nga ana tjetër lufta në Nagorno-Karabah dhe së fundmi ajo në Izrael ka tërhequr vëmendjen e mbar botës dhe nga Afrika e një përhapje të tensionit në lindjen e mesme.